Zëvendës Kryeministri në detyr Fatmir Lima je cilsoj vendim të mirë të Ministrisë Arsimit të ndërtimin e shkollës në Vraniç. Jemi fshatin e dëshmorëve, unë jam Dina Ndërum që sot përpërojmë një shkollë me emrin e dëshmorëve, e cila përkujton lavdin e gjeneratave të kësaj ane. Ministria Arsimit vjen me investim fuqishëm këtu, jemi arë me një investim bini milion euro të kësaj shkollë, që të rëgën që Vraniqi do të ketë një shkollë përfundimisht, ma në fund një shkollë si që meritojnë këj fshatë, si që meritojnë mësimdhënësit e vyshëm të këti vendi, nëzënësit. Kryetari i komunës Suarekës, Bali Muharema, e tha se më në fund nëzënësit e fshatit Vraniq do të ketë një shkollë me standarde evropiane. Unë shpirasin më jëruën nëzënësit të fshatit Vraniq dhe qëtëtarëve të Vraniqit një shkollë të re me standarde evropiane. Edhe zëvendës kryeministri e ceki, dhe përthonë, është një investim bi 1 milion euro, po sëtë kemi investime bi 2.5 milion euro nga Ministri Arsimit, edhe njërë shpirasin me falendru qeverinë dhe zëvendës kryeministrin për punët që janë të i bonë në komunën Suarekës. Një shkollë me standarde evropiane për më ngritë cilësia në arsim. Përveç Vraniqit, sot është vënë gurthemeli edhe i shkollës në Dober Delan të Suarekës.